kam rapper du, set kam vettem du, aman, aman. Dashni moj dashni, kur nuk bëj pa ty, set kam vettem du, aman, aman. Yt kam djele han, sove babena. Dashni moj dashni, zemra më rrah për ty, set kam vetëm ty, aman, aman. Dashni moj dashni, kur nuk bëj pa ty, set kam vetëm ty, aman, aman. Dashni moj dashni, zemra më rrah për ty, set kam vetëm ty, aman, aman. Dashni moj dashni, kur nuk bëj pa ty, set kam vetëm ty, aman, aman. Zonja e zotrimit sa fitë nderuar mirë mramave, mirë se vini në show spektaklin tonë dhe të juajin në Odeon. Mirë mrama na em, mirë mrama me los dhe mirë mrama dy zemra tona të Odeonit, të Uta dhe Vike. Mirë se keni ardhur në Odeon. Mirë mrama të Ut. Mirë mrama na em. Mirë mrama Viki. Mirë mrama. Sa të mira jene. Po që shtë kemi e të Ut? Mirë na em mirë. Fartë mirë. E po, kjo është me Eduard Torki pa fund. Mirë mrama të gjithve, mirë mrama Kosovë, mirë mbrëma shqiptarë, ku dhe që të jeni, nga dhe që të jeni. Ja ku jemi, për sërinë e spektaklin tuaj, këtu në sheshin e fjales e këngës së bukur, këtu në Odeon. Jemi bashkë që gjithmonë në këtë shesh, të fjales e mi e të këngës së bukur në Radio Televizioni 21. Edhe në këto ditë të freska fund janari që në realitet, na dhe vetë pja thirrim, ko gja shumë, kështu bore, shumë s'na kara, me gjitha të bukur është se malet janë bush. Do të kemi ujë mjaftushëm, nështë? Po, e dikun ka pranvera, pastaj këndoj malet me blerim, buruar, shumër, bukuri, e kështu. Do të vazhdojmë përsëri, që ishdo ja, në vikendin tuaj, arktimin tuaj, me shumë qka të bukur në spektaklin, në sheshin e fjales e të këngës e bukur, ku do të keni debate, humore, gjërat të bukura, bile do të kemi edhe prestigjator, kështu që vikendi juaj do t'jetë shumë i bujshëm nga se realisht edhe programi juaj do t'jetë mëse i bujshëm duke falendurar një armatë të tërë, artistësh, këngëtarës, këngëtarësh, personazhësh, po dhe një armatë të tërë që ndodhen prapa kamerave e në regji që i falendrojmë nga zemë. Dhe duat rëkit jashtan për ta. E, jemi këtu bashkë në këtë skenografi tër glamur që është dorë vendore. Duat ta theksoj gjithë mundë, sëpse duket bukur vërtit edhe shkëlqen, tër shkëlqim është. Dhe jemi bashkë me spektatorin e telespektatorin që në ndjek gjithandej, po duke ju falenderuar gjithë mundë, jo vëtë në punë sonë, por edhe atyre që janë suportu një fuqishëm e mështetja jo në mirë sponsorve tanë, duke filluar nga sponsori general, që po ndërton një qendrë, një qytet, afer qendrës e Prishtines, qytet me vete, një standard i jashtë zakonshëm, një mundësi fantastike për të bërë më shtëpi, realizuar në emrin Park Residence nga Berisha Group Prishtinë. E kush nga bëndë bukur, e kush nga zbukuran.
Agonita her, Agonita Sokojeva, pushtukur. Po, na e me vend me jo ta falenderoj për veshjen time, zonja në shrefe Shkodra, të cilën e gjeni në Gjilan dhe në rjetet. Sulejmani, po. Në të lutëm. Eskutur. Eskutur fashion në Gjilan dhe e gjeni në rjetet sociale, edhe në Instagram, edhe në Facebook. Me emrin Eskutur. Po, Eskutur fashion. Për çdo javë jeni mësuar me kaluna sloganin buja ka buja, në realitet, me plot buj, sonte vinë, na kanë mungur, bilet te uta, edhe na ka shqetësuar, po e ka te i kaluar, dhe kjo është mrekulli. Shkurje e fort. Ajo luftetarja e fort e te i kaloj edhe një gjendje të rëndë shëndetësore, dhe është tu sonte me ne, zonja dhe zotri, për ju, për ne, për të gjithë, Dada Hyr dhe Kulja! Ja, po, në hem. E ka pasol për më. E loj që shja ka një së zënjeli. Qështja? Kallon të rëkja. Jo, ta shukoranin. Ti e gullëmërije. E? Keri të varët, kush qyshë vetën e shë. Për shambullën e shë vetën, si kralit, si mbret njështë që shta miki. Shë. Po, që dhe karikën qashtë. Jo, po, tak. Bile, kur qona në saba pe gjumit, e shët kur i lojshu të shë vetën, ajde që ka thëmë. Mirë me gjartë, lartë madhërija juaj. Shë, Kërë që qiri kita unë kleju në e hornit, e dhe fshisës, i ka ratë fekt me gomit. Ua, me bukë në të ratë, në të ka po këtë, në ka në të ajtë, ku... Po nga këdina. A bre? Dhe që të kalëzëj, qaj kom bo këti temet? Qaj i bo? E qaj kom bo. Hajde, uj. Të mua vetë, nga të lak, e të mi kapi durët. Shëti? E t'ja nisi, më mi limu, e lima, e lima. Unë e këshë, kër të kapi tjetërë. Ue? E lima, e lima. Unë e këqër, veç kër të mu ka kujtu një gjyshe jemja, rahmet shpirti pas. Ka me lishodla. Vajke, kër të avytë të mashkli me t'ilmu durët, thuj, ka vak për këtë punë kër plak me, pa hec ka lati ku duhet.